Kuvendi i Shqipërisë është shoqëruar nga debatet e ashpra dhe akuzat mes ish-kryeministrit Sali Berisha dhe ministrave deputetëve socialist. Ish-kryeministri Berisha ka kërkuar nga qeveria të marrë një vendim për mosrritjen e çmimit të energjisë elektrike. Duke folur në sallën e kuvendit, Berisha sulmoi ministrin e ekonomisë, Arben Ametaj, duke theksuar se ai po u vendos shqiptarëve jobën kolektive Afrofen. E gjithë kjo maskaradë që zhvillohet sot në parlament ka vetëm një qëllim: rritjen e çmimit të energjisë për ju pas vendosjes faturës Afrofe, sepse këta janë absolutisht vetëm shok të klientelës dhe s'kan asgjë të përbashkët me qytetarët. Duke ndalur tek borxhet ndaj privatëve, Ametaj tha se me 23 qershor ndaj kompanive që prodhojnë energji, borxhet llogariteshin në 490 milion dollar dhe ato mund konsiderohen të falimentuara, megjithse prodhojnë me eficiencë. Për shkak të keq menaxhimit që keni sjell keshin këtu mbi 7 herë që buxheti bëhet garant dhe t'i jap para. Çfarë ndodhi me çështën? Ajo që ju e trupetuat sikur të ishte fitoria e sistemit elektroenergjetik shqiptar, në fakt rezultoi humbja e drejtpërdrejt në ekonominë shqiptare për shkak të keq menaxhimit dhe korrupsionit. Asnjë fjalë jona nuk përmendi rritje të çmimit të energjisë. Çfarë do lloj ristrukturimi që mund të ketë në çmim nuk do të prek faturën e qytetarit. Ne patjetër do bëjmë reforma të tilla që të nxjerrim edhe klient komercial nga tarifat e rregulluara. Që prej janarit të këtij viti, qeveria shqiptare ka ngritur një task force për të kontrolluar humbjet në rrjet, por edhe për rritjen e pagesave ndaj konsumatorëve privat dhe familjar.